Ashtu si dhe shumë ish ndërmarje e fabrika të qytetit, edhe ish fabrika e Çimentos jashtë funksionit. Ajo që dikur ka pas një rol parësor në ekonominë mirëqenien e qindra familjeve, sot është vetëm një gërmall, tullash e betoni. Gjurmët e asaj që dikur ka qenë buka e familjeve Vlonjate, por jo vetëm, çdo ditë vijone zbehet. E për të mbetur sot, një vend i harruar e i braktisur. Të vetmit që e kujtojnë ish fabrikën e Çimentos, apo edhe ndërmarin e energjitikës, që ndodhet aty pranë. Janë ata që dikur kanë dhënë dhe djersën aty, e kanë punuar për vite me radhë. E vetëm për ta, kjo sjell nostalgji. Të gjithë sot jemi koshient, se qytetit po i zaptohet çdo centimetër tokë për të ndërtuar e betonizuar. Një luftë e kohës së demokracisë, që ka shndruar qytetin e Vlorës në një kantier ndërtimi. E çuditërisht, vetëm në këto vende, nuk ka dorë të ndërhy, base jo për të sjellë në jetë si ndërmarrje punësimi, por të paktën për të rrethuar e për të mos i shndruar ato në një vend strehimi për ndacakët, apo dhe për përdoruesit e narkotikëve. Konkretisht jemi pranë fabrikës së Çimentos, ku gjurmët e udhëheqjes së dikurshme të Partisë Komuniste janë ende të gjalla. Shikojmë tabela që flasin për Partinë Popullore, shikojmë tabela që flasin për lavdi dëshmorëve të kombit e të tjera. Një ndërtesë siç e tham e braktisur dhe që paraqet një rrezik konstant për qindra familje që jetojnë në këtë zonë. Një ndërtesë që po shembet dita ditës. E siç mund ta shikojmë edhe nga pamjet. Kjo ndërtesë, edhe pse në shembje të vazhdueshme, të jetë e hapur, vjen të jetë e parrethuar. E çka do të thotë që aty mund të shkojnë njerëz. Aty njerëzit mund të strehohen, e çka do të thotë që u rrezikohet edhe jeta në kjo ndërtesë. E shqetësim për banorët përreth, mbetet edhe prezenca e lëndëve toksike apo helmerave që vijojnë të jenë aty, në sipërfaqe të tokës, duke u bashkuar me ujrat e tubacioneve që shkojnë në familjet e këtyre banorëve, e që ndoshta të painformuar për këtë rrezik, e konsumojnë atë ujë që vjen nga tubacionet të qara, të amortizuara, i bashkuar me toksinat e kohës së ish fabrikave.